Kishe po thëm dhe qka ec. Alek Fidel më. Ai. Far njerëz janë. Mos më thoni bravo se sa nzbona. Vish thjesht se di leta faleminderit shumë. Si kuptoj që sa njerëz. Veç interes. Ka posil në interes. Që raj për interes. Që raj për interes. Që veç interes. Ka posil në interes. Që raj për interes. Që interes, interes. Mos më dërzo më lësër. Për që më dërzo? S'kam për qëfarë të dërzo. Kengi, po shfar kengi mërë jam njëri e kalim të orë e rëustet. Kua e ham qatë kufe fora. Ku? Që më në ruzone që kisha? Oj, e pa ftyrë. Ma mire pa ftyrë se me shumë ftyra, si puna jute. Mësë komentoni sana ne jo njerës, mësë kini nevoj mu mirë. Mësë komentoni heq, se s'kina nevoj. Hejti, faleminderit shumë. Inshallah ki punë në punë bëzinës. Nuk kena nevoj njerës me shkrua një komente pa lidhje. Kjo rrjetë social ka bujna. Kështu që s'kine që abane se qështu të bojt fjallë me njën e tjitrin gjethi në kopë. Si me shëntonin, si me këton, si me krejt. Gjithi nga ko për komente, po është në shkëpë shumë. Mami me ime, si ta tja është të... Doj, valzora, dragi, dhe sërcu me smarim. Ma blokuve lojten, smarim. O, ma blokuve lojten! Ma në shkëpëm! Ma bloku të lojfën zdi që ma që i ti një farë. Si shej. Unë bëjshë kështë së po dikësë, ja bëjshë kështë të... E mësë shënë që me morën vë mendja. Një zhurë me letë më zhëra gjurë. O, nëndë, ku je mërë nëndë?
Vous dites en moi? Oh, c'est une chagrin, mais quand même, les nantes. Qui est vrai? Qui est moi? Malo së, s'ta planova borzit bëse kesh minë qitë. A ka ta një, s'ta të do për të mëllë, ajt. Po kur hinën loj ti, une s'ta kesh të dalë me taj me të thirë. Këj e malë së në qëtë. A dhe me? E, ku e ke rritë nivellin mëre haver. A vini mëre me tretin të une se kam dik me qa ju, a. Une ka me arme t'i gjujt 5 lullë. O, valen, sen, ti qa punë. A i ki bëllë 5 lullë e pimi? Po, i... O, kesh të thonë, i mirë dhe që të nga bërë, po thonë, bimi të varri. Wow, pse e ki bëllë plan me deka? Ju, po së di, jetë, se po thonë njerëzit së di nëse si... Diliona e ki prej meja, kis me... Një avion ekipi... Një avion ekipi mu më shtu, para 400 vete. Jo, po, familje më zumë ngështane, ka shumë të për një vete në më cjune. Ajo është një fërt, mërë për haqë, në shku shumë. O, kur ma bëj kja, kime shku një qinë kjo, i thësha vetë me viti. Thësha asta dhe të kësë ka më shku për haqë. Ja, vetë një qinë ka shku në letë. Një ekstresh, një boks, një që në këmë rrinë. Ja, pa buksa. Unë e këmë të pa buksa. Po një ekstresh që dy lona, që një që në këmë? Shko. Po me matematikë si ki punë të kurqishti, si me dashni. Kur s'ma ka rëgas matematikë e nës dashni. Ka ta të këmë shohë që valoj, viran i gëmë atë. Jam po dallisim kishuçe. Po lloj. Go, a dhe pse të kam shoqe? Je po dall. Ne mes dën kush, bashore pse thuin ju më rrim me kit njerë të mëshëm se bon apo doll. Jo. A dhe pse s'rrim me njerëzit të mëshëm këtë? Se me njerëzit të mëshëm me nejt është problem se ai të nxe. Ti kur dësh më apo ndaj budall Allah, ai të nxe ti ditë rëllinë. A me budall rrin këtë të thonë, ai se ki budall, ku kushta merr për të mallë, apo ti? Jo, se i mesh me si din asë budalakinat e tëla. Po, qa? Se aj i mesh me... Qa po do me hani rëmojës, hani rëmojës. Aj i mesh me, hajde mos e mend mi qite. Daj me dorë. Ndallohet për irja doni që nga mytë e irë, atë i ka dikosh. Ani thuni malësorës në qese parfumë vesh 3 herë mi aftonë, mos qese ka 7 herë se këtu për një herë. Si jam njeri që qesë shumë parfumë, pish edhe tonë. Por të kam një ide që e ki mush një bure me parfumë e këcen aty. Shkolla bave dhe ty. Ja, ju. Ka një arha rëj edhe parfumë e qitë. Se qes deja. Për e gëmë me kështë në ti me kësi sako me kësi sen. Në balloj